Bashku në transmetim të drejt për drejt me protestën studentore, e cila tashmë është shpërndar, por jo përçar, si kundër vetë ata kanë pohuar për mikrofonin e News 24, janë vendosur në 3 pika të Tiranës, disa qëndrojnë tek Ministria e Arsimit për të 7 ditë me radhë, të tjerë janë zhvendosur për herë të parë përpara kryeministrisë dhe të tjerë për herë të parë gjithashtu tek rreth rrotullimi i zogut të zi, ku kanë bllokuar edhe hyrjen për në Tiranë të automjeteve, ndërkohë që kanë lejuar vetëm kalimin e autoambulancave. Studentët janë të vendosur të qëndrojnë tashmë përgjatë gjithë natës në këto vende, duke lexuar nga një libër. Ata e vazhdojnë në këtë mënyrë tani protestën, kështu pra është përshkallëzuar protesta e tyre në mungesë të një reagimi zyrtar që ata e prisnin të mbërrinte përpara orës 16 sot, qoftë nga Ministria e Arsimit apo qoftë edhe nga vetë kryeministri Rama. Po ky i fundit në reagimet e shumta që ka patur në rrjetet sociale, duket se kërkon me këmbgulje një dialog me studentët i hapur për të plotësuar, thot ai, jo vetëm 8 kërkesat, por për të bërë shumë më shumë se kaq, por bashkë me studentët në një dialog. Dialogun studentët nuk e pranojnë, ata thonë që nuk është vështirë të thuash një po dhe nuk ka nevojë për një dialog për të thënë një po. Pra ata janë mosbesues nëse do të niste një dialog me kryeministrin, shumë nga kërkesat e tyre ndoshta nuk do të plotësoheshin e do të zvarriteshin. E këtë ata e artikulojnë kur kujtojnë të kaluarën e tyre, asgjë nuk është zgjidhur, edhe pse kanë kërkuar me ngulm që të ndryshojë situata me të cilën ata nuk ballafaqohen sot për herë të parë. Janë vendosur të qëndrojnë këtu, jemi live me 2 pikat kryesore, atje ku ka dhe le të themi prezencë më të madhe të studentëve, pra përpara Ministrisë së Arsimit dhe përpara kryeministrisë.
Shkëpusim për pak vëmendjen nga protesta e studentëve për të komunikuar me kolegët tanë në zërin e Amerikës është Kejda Kostreci. Mirëmbrëma Kejda. Mirëmbrëma Ola. Kejda, zëri i Amerikës po ndjek siç e dimi intensivisht të zhvillimet me firmën e regjistruar në Delaware të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Daniel Haberman, cilat janë të rejat e fundit që ju keni mundur të mblidhni? Ola, ndërsa në Shqipëri janë shtuar pyetjet rreth firmës së regjistruar në Delaware të Shteteve të Bashkuara Daniel Haberman, zëri i Amerikës është përpjekur të gjejë më shumë fakte rreth kësaj afere. Ka dyshime të forta se pas kompanisë DH Albania fshihet biznesmeni i njohur Bashkim Ulaj. Para një muaji, përfaqësuesi i firmës e ka transferuar adresën e tij në kullën ABA Business Center në pronësi të zotit Ulaj. Zëri i Amerikës ka mësuar se 26 vjeçari Avdiol Dobi, i cili figuron si përfaqësues i kompanisë, ka lidhje familjare me biznesmenin Ulaj. Zëri i Amerikës u lidh me zotin Ulaj për t'i kërkuar konfirmim për këto informacione, por përpjekjet rezultuan të pasuksesshme. I pyetur në telefon, zoti Ulaj nuk pranoi të përgjigjet, duke thënë se ishte i zënë. Po ashtu ai nuk ka kthyer ende përgjigje për mesazhet ose emailët me të njëjtën kërkesë nga ana jonë. E njëjta përpjekje e zërit Amerikës për të marrë më shumë informacion dërguar disa ditë më parë në emailin e firmës Daniel Haberman rezultoi e pasuksesshme. Kompania nuk ka pranuar të kthejë përgjigje. Bilanci i kompanisë i dorëzuar në qendrën e regjistrimit të bizneseve rezulton të jetë përkthyer nga zonja Shenda Kruja, e cila nuk figuron në listën e përkthyesve zyrtar të miratuar nga Ministria e Drejtësisë. Ajo rezulton në rrjetet sociale si specialiste pranë kompanisë Gener 2 të zotit Ulaj. Autoritetet amerikane kanë vërtetuar zyrtarisht se një pjesë e dokumentave të kompanisë amerikane Daniel Haberman të paraqitura në garën për ndërtimin e unazës së re janë të falsifikuara. Ndër të tjera, zëri i Amerikës ka biseduar me agentin që ka bërë regjistrimin e kompanisë në shtetin Delaware, Alex Slavacek, të firmës Apex Resident Agent Services. Zoti Slavacek tha se nuk mund të përgjigjet për pyetjen se cili person e ka kërkuar regjistrimin e kompanisë për shkak të konfidencialitetit që duhet të ruaj për klientët. Ai vetë ka regjistruar 2000 ose 3000 kompani në shtetin Delaware që njihet si parajs fiskale.
duke pasur ligje tepër favorizuese ndaj korporatave pra në shtetin Delaware. Mira kompania amerikane janë të regjistruara në këtë shtet për të përfituar nga taksat. Delaware nuk mbledh taksa nga korporatat që janë të regjistruara aty, por që aktivitetin e ushtrojnë në shtete të tjera. Në bazë të ligjeve të shtetit, korporatat e regjistruara aty nuk janë të detyruara të publikojnë emrin e drejtuesit të kompanisë ose aksionerëve të saj. Në Delaware, regjistrimi i kompanisë mund të bëhet edhe pa qenë fizikisht i pranishëm dhe ka firma të tjera që e kryen këtë funksion për klientin, siç është firma Apex Resident Agent Services, që ka bërë regjistrimin për firmën Daniel Haberman. Siç dihet, kompania Daniel Haberman kishte arritur të siguronte 2 kontrata me vlerë prej rreth 30 milion eurosh nga qeveria shqiptare përmes falsifikimit të dokumentave të regjistrimit. Kur këto fakte u bën publike, lindën dyshimet se si një firmë pothuajse anonime mundi që me kaq lehtësi dhe falsifikime të siguronte kontrata të kësaj natyre. Për të fituar një kontratë të tillë, firma fituese duhet të depozitonte një shumë prej 10% të vlerës së investimit, ndërsa zoti Dobi nuk dihet ketë patur biznese për të bërë këtë depozit. A ka patur lidhje të zyrtarëve shqiptar me këtë kontratë? A kanë përfituar ata financiarisht në shkëmbim të dhënies së tenderit? Këto janë pyetje që hetimet duhet t'i japim përgjigje, Ola. Në qartë, Kejda, faleminderit për këtë komunikim që patëm së bashku, punë të mbar në vim. Rikthehemi ndërkohë me protestën e studentëve, si kundër e kemi përmendur edhe më herët, tashmë ata janë të shpërndarë në 3 pika kryesore te kryeministria, Ministria e Arsimit dhe zogu i zi. Klajdi Bodli ndodhet pikërisht me studentët që janë të vendosur tek rreth rrotullimi i zogut të zi. Shohim cila është situata atje. Përshëndetje Klajdi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Ola, atëherë siç e thatë ju për 1 orë e 15 minuta, studentët janë vendosur një pjesë në rreth rrotullimin e zogut zi, një pjesë te kryeministria dhe pjesa tjetër tek Ministria e Arsimit. Ku në rreth rrotullimin e zogut zi është bllokuar komplet qarkullimi i mjeteve, studentët kanë bllokuar 4 pikat kyshe të zogut të zi, ato që rrugët që cilin nga inxhiniera ndërtimi drejt zogut zi, nga treni drejt zogut zi dhe pjesën që vjen nga rreth rrotullimi i doganës për tek zogu i zi. Në një komunikim që kam pasur me studentët, ato janë shpërndarë në 2-3 grupe, kam komunikuar me gjithë grupet e studentëve, ato shprehen se do të qëndrojnë pikërisht deri në orën 20:00 për të marrë pas një mendim se çfarë do të bëjnë, nëse do të bashkohen me pjesën tjetër të studentëve tek Ministria e Arsimit apo do të shkojnë përpara kryeministrisë. Kjo është për momentin situata. Ola, studentët gjatë gjithë kohës brorasin, i vjen vuvuzelave dhe vijojnë të kërkojnë ato kërkesa 8 pika që i kanë paraqitur kryeministrit dhe qeverisë prej 7 ditësh. Si do të vijojnë më tej? Çfarë kanë deklaruar? Atëherë Ola, në komunikim, siç e thash që kisha me ta, ato shprehin që do të qëndrojnë këtu deri në orën 8. Deri në orën 20. Po, deri në orën 20:00, pas më pas A kanë dieni ata që studentët e tjerë do të qëndrojnë gjithë natën, si te kryeministria ashtu dhe te Ministria e Arsimit? Po, me sa komunikova kanë dieni që një pjesë tjetër që studentët janë shpërndarë një pjesë te kryeministria. Jo, që do qëndrojnë gjithë natën. Po, kanë informacion, madje në pamundësi për t'i marrë me kamera, ato shprehen se kjo është edhe një tentativë për çarje ndërmjet tyre, sepse një pjesë e tyre mendojnë që nuk ka arsye për të protestuar tek kryeministria tashmë, ku gjatë gjithë ditës kanë qenë përpara Ministrisë së Arsimit, duke qenë se edhe kryeministri Rama nuk është në godinën e kryeministrisë dhe siç është lajmëruar do të jetë i pranishëm në një emision televiziv. Sa janë mendimet e studentëve, akoma nuk e ka vendosur pjesa që është se çfarë do të bëjmë, vetëm presim orën 20:00 për të parë nëse do të bashkohen me studentët e tjerë në kryeministri apo do të rikthehen tek Ministria e Arsimit ku ka qëndruar që për orës 10:00. Në qartë, faleminderit Klajdi për ollësit që përcollet në studio. Edhe diçka tjetër përpara se të ndajemi. Ka irritim në radhët e shoferëve për pengim të rrugëve në atë pikë ku janë studentët tek zogu i zi? Jo, pra aq momente sa kam këtu nuk ka asnjë irritim nga drejtuesit e mjeteve, madje disa prej tyre janë bërë pjesë e protestës duke rënë burive të makinave për treguar mbështetjen për studentët, gjë që ka sjellë edhe egzaltimin e tyre dhe prioritje më të forta të studentëve për kërkesat dhe për kauzën e tyre. Deri në këto momente nuk ka pasur tensione dhe forcat e policisë janë në gjithë hapësirën e rreth rrotullimit të zogut zi dhe situata është e qetë, vetëm thjesht qarkullimi është bllokuar.
E qartë, faleminderit Klajdi. Faleminderit juve. Nga Zogu Izi shkojmë tek Ministria e Arsimit, nga kolegu Klajdi Bodli shkojmë tek kolegu Erjon Skëndaj, i cili ka atje që prej mëngjesit të ditës së sotme. Erjon, përshëndetje, si vjon tjetë situata përpara Ministrisë së Arsimit? Atëherë si fillim kjo është dita dhe protesta më e gjatë në këto 7 ditë, sepse të gjitha protestat e tjera në ditët e menjëhershme mbaronin orën 5, sot ora është non 7:20 dhe të gjithë studentët që kanë mbetur para Ministrisë Arsimit dhe një pjesë e tyre janë ulur madje edhe në tokë pavarësisht temperaturave relativisht ulta tani më, sepse dihet që nata sjell temperatura të ulta. Ata do të qëndrojnë gjatë gjithë natës, çka do të thotë se protesta po kthehet në një protest maraton, një protest që do të zgjasë këtu para Ministrisë Arsimit dhe se sipas tyre nesër do të merret edhe një vendim se çfarë do të bëhet më tutje me protestën. Në ç'kuptim do të merret një vendim? Çfarë lloj vendimi pritet? Mund të shkohet në grevurie për shembull? Çfarë kanë në plan studentët kur thonë se nesër do të marrim një vendim? Një vendim për çfarë? Atëherë, të paktën ajo që është lajmëruar se do të ketë përshkallëzim dhe format e përshkallëzimit ne I kemi lajmëruar sot në mëngjes, para se sa të merrnin këtë rrugë që kanë marrë. Sepse që në mëngjes është lajmëruar që do të kishte protest përtej orës 4, që edhe mundësisht edhe kalimi I protestës edhe gjatë orëve të natës. Pra, për ta gdhirë këtu përpara Ministrisë dhe ishte një nga format e përshkallëzimit. Një tjetër formë që u lajmërua sot në mëngjes ishte bllokimi I rrugëve dhe I akseve kryesore të qytetit Tiranës, çka besoj se u argumentua pak më herët me bllokimin e Zogut të Zi. Por studentët kanë lajmëruar mundësinë edhe të hyrjes në një grevurie. Por për të kaluar te kjo formë e grevës, më saktë te kjo formë ekstreme protestës që është grevë, studentët kanë lajmëruar se do të ketë një anketë në rrjetet sociale ku të gjithë do të firmosin për mënyrën dhe formën që do t'japin protestës së tyre tani më të përshkallëzuar, sepse nga ora 4 nuk ka më një protestë normale, thonë ata, ka vetëm forma të përshkallëzuara të saj. Se si do t'jenë këto, besoj se do t'i mësojmë nesër ose në orët në vijim, ndoshta gjatë natës, nëse do të ketë një vendimarrje më kolegjale. Por aktualisht protestohet në 3 pika dhe se sipas studentëve kjo nuk është një përçarje, por është një shpërndarje. Pra, aktualisht po protestohet në disa vende dhe nesër me shumë gjasë mund të ketë bllokim të hyrjeve të gjithë universiteteve dhe bojkotim total të gjithë katedrave, të gjithë universiteteve në Shqipëri. Të paktën kjo është lajmëruar nga studentët dhe ata thonë, këto janë thirrjet. Pra thirrjet janë nesër këtu, sepse këta që vazhdojnë që qëndrojnë këtu, mendojnë se këtu është vendi për të protestuar. Ndryshe nga pjesa tjetër që janë para kryeministrisë, të cilët fajsojnë drejt për drejt kreun e qeverisë për gjendjen ku ndodhet artësimi sot. Ndërkohë që të tjerë akoma mendojnë se protesta duhet përshkallëzohet dhe të marrë një formë tjetër për të detyruar kryeministrin që të plotësojë 8 kërkesat pasi sipas tyre. Forma e protestës e deri tanishme nuk ka dhënë rezultat dhe gjithnjë sipas tyre duhen forma më të përshkallëzuara për ta bërë kryeministrin për ta vënë atë në lëvizje që të miratojë 8 pikat. Pra, kjo është situata kur po I afrohemi 7:30 minuta. Ndërkohë janë të vendosur të qëndrojnë aty gjatë gjithë natës apo ka një ndryshim plani? Ato intervista që unë bëra pak më parë thanë që ne do të qëndrojmë sa të mundemi pranë orët e natës, madje do lexojmë dhe libra. Por këtu temperatura është relativisht e ftohtë dhe besoj se do të ketë edhe studentë që mund të qëndrojnë, por edhe një pjesë e tyre që edhe mund të ikin. Pasi ndoshta nuk kishin marrë parasysh se duhet qëndrojnë, pra nuk është se kanë marrë mjete me vete, batania apo ndonjë formë tjetër për të kaluar natën jashtë. Absolutisht jo, sepse ishte thënë me gojë që do të kishte përshkallëzim, por një ditë më parë nuk është se kishte ide të qarta se çfarë forme do të merrte ky përshkallëzim. Sot që flasim dhe që është fakti kryer dhe që aktualisht kemi 3 forma të përshkallëzimit protestës, studentët nuk është se janë përgatitur ndoshta për të kaluar natën. Pak më herët ne pam që u ndez edhe një zjarr
për të ngrohur, sepse është ftohtë relativisht, por mbetet për të parë, do të qëndrojnë apo jo? E qartë. Do të qëndroni gjatë natës? Me sa di jo, por po mendojnë të vendosin diçka për nesër, për protestën e ardhshme që starton përsëri nesër. Okej, faleminderit. Na u tha pak më parë që edhe mund të qëndrohet gjatë natës. Se dim, po vendose tani. Po merren mendimet, po. Faleminderit. Gjithë të mirë. Çfarë do të bëhet gjatë natës? Sot. Besoj që do ikim. Nuk është vendos akoma, por mendoj që do ikim për pak, sepse kushtet janë përshtatshme për ndenjë, është shumë ftohtë nata, dhe do mblidhen sërish nesër prapë këtu dhe do vendosin çfarë do bëjmë, sepse përderisa u bën 7 ditë që protestojmë dhe nuk plotësohen kërkesat që ne duam, ka mundësi që të bojkotojmë gjithë Tiranë, bllokojmë gjitha rrugët. Po në fakt mënyrë është një lloj mosbindje civile, po do jetë gjithsesi të vazhdojmë të me idenë paqësore. Jo dhunë, jo shkatrim, jo djegje, jo sulm ndaj institucioneve shtetërore si ministri, kryeministrit. Do thonë thjesht bllokim në rrugën në shenjë proteste, jo mosbindje civile në masa ekstreme. E kuptoj, pak a shumë ajo që ndodhi edhe që po ndodh tek Zoguizi. Ajo që ndodhi tek Zoguizi është piknisja, domthonë frymëzime për të vazhduar për më shumë. Faleminderit. Lutem. Atëherë në këtë moment jemi live në News 24. Të lutem jemi live në News 24. Çfarë do bëhet gjatë natës? Do qëndroni? Atëherë nuk e dim nëse do qëndrojmë sot gjatë natës apo jo, për shkak se jemi të papërgatitur, por që do qëndrojmë deri orët e vona, kjo është e sigurt. Është e sigurt. Një kolegu yt më tha që mund kalohet edhe në bllokim rrugësh nesër. Po nesër mendojmë që si formë për shkallëzimit jetë bllokimi i rrugëve. Do ketë bllokim të Akoma nuk është e vendosur. Nuk e dim, po besoj që po, nuk do jemi prezent në përmësime, kjo është e sigurt, deri të premten, shkollat janë të mbyllura. I bëjmë thirrje të gjithëve të kemë nesër një bojkot kombëtar, si një bojkot nga të punësuarit në zyra, si bojkot si të bizneseve private, bojkot si në arsim, bojkot si në mjekësi. Gjithçka nesër do të mbyllen qembena, do të vë kyçin e të vinë protestojnë mbështetja studentëve, të gjithë bashkë. Po e bën në formë thirrje. Formë thirrje. Kemi mbështetje këtu sepse të vetëm nuk fitohet gjë. Dhe nëse kjo protestë shuhet, nëse zëri jon shuhet, atëherë Shqipëria do rënohet më keq, sepse gjitha do vinë nëpër klasa dhe do i ngelin ata profesorët e korruptuar që janë atje. Pra keni frikë edhe nga një hakmarrje nga profesorët? Po, mund do hakmarrje sepse kemi provuar përpara se kjo qeveri, çdo qeveri që ka qenë këtu, ka qenë qeveri hakmarrëse për çdo person që ka protestuar drejtën e tij. Faleminderit. Por jo në qartë situata, po. Intervistat qartësonin shumë çka nga pyetjet që ju bët nga studio. Pra, disa thonë që mund të qëndrojmë, në këto momente po bëhet pastrimi. Është një gjest vërtet fisnik që protesta e ka parë Me që tregon që protesta përfundoi sot. Ndoshta po përfundon, por ato që ka thanë studentët se nesër mund të kalohet në përshkallëzim, pra me bllokime rrugësh, është një nga pikat e lajmëruara nga studentët gjatë paraditës së sotme, që do të kishte bllokime rrugë dhe do të ketë bllokime të akseve rrugore, por nuk bëhen të ditura se cilat janë këto akse, ndoshta nesër në mëngjes, kur edhe të startoj protesta e radhës, do të mësojmë se çfarë do të ndodhë. Në qartë. Faleminderit Erjon për udhëzimin që përsollët edhe një herë në studio. Faleminderit juve. Nga kolegu Erjon Skëndaj do të zhvendosen te kolegja Doriana Bezat, e cila ndodhet pikërisht me grupin e studentëve përpara kryeministrisë. Ata ishin të parët që njoftuan për mikrofonin e News 24 se do të qëndronin gjatë gjithë natës aty duke e lexuar një libër. Kjo pastaj frymëzoi edhe studentët e Ministrisë së Arsimit, të cilët në lidhjen e mëparshme pohuan se edhe ata do të qëndronin aty duke lexuar një libër, gjë e cila ndryshoi pastaj në vazhdim. Ata sapo deklaruan se nuk do të qëndrojnë gjatë natës atje për shkak se nuk janë përgatitur dhe ndjejnë patjetër temperaturat e ftohta, të cilat jam e sigurt i ndjen edhe kolegja Doriana Bezat me sa e shoh live në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Mirëmbrëma Dori dhe një herë.
Mirëmbrëma, Ola, temperaturat janë mjaft të ulta, kjo ndihet jo vetëm mes gazetarëve, por edhe protestuesve, por në ndryshim nga studentët që ishin përpara Ministrisë së Arsimit, këta përpara kryeministrisë vijojnë që të jenë në idenë se do të qëndrojnë gjatë gjithë natës këtu, madje kanë bërë edhe përgatitjet, kanë ngritur një foni, një foltore, një mini foltore mund ta cilësoj, ku në rotacion mikrofoni kalon nga njëri student tek tjetri, këndojnë këngë patriotike, recitojnë poezi, ose bëjnë thirrje drejtuar ndërkombëtarëve që të kenë vëmendjen tek kjo protestë dhe t'ju mundësojnë atyre që partitë politike të mos marrin asgjë nga kauza e studentëve. Përpiqen të marrë prononcimin e njërit prej tyre. Sa do të qëndroni sot në protestë? Ne jemi të gatshëm ta kthim sot përpara kryeministrisë, duke qenë se kemi 7 ditë që bëjmë protestë para Ministrisë së Arsimit dhe protesta jonë ka rënë në vesh të shurdhur, ku nuk e vlen asnjë zgjidhje kërkesave tona. Tani protesta përshkallëzohet duke protestuar përpara kryeministrisë. Dhe jemi të gatshëm që ta kthim sot këtu. Temperaturat e ulta nuk janë një problem për ju, pasi nata është shumë e ftohtë, ju s'keni asnjë mjet ngrohës. Qytetarët e Tiranës do na vinë në ndihmë duke na sjellë batanie dhe mjete të tjera ngrohëse për të kaluar natën këtu, për na ndihmuar sadopak. Ata janë bashkë me ne. Ola, ky është mendim i njërit prej studentëve që shprehen me besim plot se do t'i ndihmojnë qytetarët e Tiranës. Unë po kaloj më në brendësi. Vajza, sa kohë do të qëndroni sot në protestë? Jo, s'jam fol me studentët. Besoj se derisa të dalë një vendim përfundimtar, do jemi këtu. Presim vendimin e kryeministrit, edhe ishte deri në orën 4 afati, por ai nuk e dha, prandaj ne jemi këtu. Faleminderit. Sa do të qëndroni sot në protestë? Me të shtetit nuk paguhen, janë shumë shtrenjtë. Sa do të qëndroni sot në protestë? Si? Sa do të qëndroni? Nuk e dim. Ti marri uria njerëz. Shofe. Grupi ka vendosur që ta kaloni natën jashtë. E shikoni të mundshme këtë? Se di. Ola, grupet janë të ndara, disa mendojnë se mund ta kalojnë natën, disa të tjerë do të japin gjithë energjinë e tyre në këtë protestë dhe do të qëndrojnë aq sa munden. E kuptoj. Kjo është situata që mbizotron edhe përpara kryeministrisë. Faleminderit Dorish dhe kolega Doriana Bezat. Do kërkoja tani nga regjia të qëndrojmë me disa pamje pa koment në pikat ku janë të vendosur aktualisht studentët.
protestat